Të dashur miq, mos harroni të bëni subscribe në kanalin ton. Faleminderit. Shumë kilogram, Rozana Radi zbulon sekretin që e solli në Super Farm. Rozana Radi është një nga artistet më të komentuara të estradës. Këngëtarja në bashkëbisedimin e fundit me ndjekësit e saj në Instagram ka zbuluar sekretin që ka kthyer në Super Farm. Një prej ndjekësve ka pyetur: "Sa kilogram je?" Këngëtare ka treguar se për 2 muaj ka arritur të humbasë 10 kilogram. Me një përgjigje tjetër, këngëtarja ka zbuluar sekretin që e solli në Super Farm. Eliminova bukon, brumrat, ëmbëlsirat, të skuqurat, mbylla darkën orën 19 dhe alkolin, edhe pse nuk jam një alkoldashëse. Një gotë verë ose birë e pi tani në verë kur dal në fundjava, ka treguar Rozana Radi. Kjo ka qenë mënyra efikase që Rozana Radi ka arritur të humbas 10 kg në vetëm 2 muaj dhe të arrit trupin e dëshiruar.